Jo dokra, unë po flas për sene, unë po flas për sene konkrete. Shiko, me më tregu për çështjen 90% territorit të Republikës Kosovës, që s'keni pas guxim as edhe një herë të vetme, me thonë mirë e ki. Po. Lëvizja Vetëvendosje edhe në kohën kur Hashim Thaçi ka qenë kryeministër. Kemi lëshu, kemi lëshu komunikat, kemi lëshu po jo, komunikat dhe kemi mbështet veprimet e qeverisë së atëhershme të zotit po, Thaçi kur i ka nis njësinë policore në veri të Mitrovicës. Por ju s'e keni pas kurrë këtë guxim. As s'keni me pas kurrë. Guximin për me mbështet veprimet për shtrirje të sovranitetit në gjithë territorin. S'e keni pas kurrë këtë guxim. Cili sovranitet? Kurrë këtë guxim s'e keni. Ti e ke barikadu listën serbe me kon superfuqi politike. Ju, ju e keni kriju listën serbe. Ju e keni barikadu listën serbe t'i merr 10 komuna. Ju e keni barikadu. Ju s'keni po lënë opozitarizëm që t'i krijohet listën serbe ndarje. Ju e keni bo listën serbe superfuqi. Ju e keni kriju listën serbe. Ju e keni kriju listën serbe. Ju keni bo fuqi politike më Kosovë. Me folë në emër të kombit është qesharake. Jo, më mos u hin në temë, mos hin në temë. Zoti Goshi, zoti Goshi. Po, se... Jo, ka që ja fut vetë. Po. E po, i lutëm, po kalojmë pak te zoti Goshi. E po të rastet e fundit, do të thotë, partitë vendosën me dal vetë. U tha se fuqia dhe besimi.